Zonja dhe zotërimi ishte takuar në ekranin e servisit publik me intervistën e javës. Këtë të diel vendosëm të bisedojmë për konkluzionet e fundit të Komisionit të Venecias të dalura në opinion në formë jo zyrtare, ku thuhet se disa dispozita ligjore të ligjit për përdorimin e gjuhëve ose të gjuhës shqipe imponojnë detyrime juridike kinse jo reale ndaj institucioneve publike, me theks të veçantë se implementimi i këtij ligji ose të gjuhës shqipe do të rrezikojë dukshëm funksionimin e sistemit gjyqësor. Për të sqaruar këtë dilemë dhe për të parë deri ku është implementimi i këtij ligji në përgjithsa institucionet tjera, e kemi ftuar drejtorin e agjencisë për zbatimin e gjuhëve, Ylber Sela. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën atë vëmendje. Faleminderit edhe kur që na vizituat. Zotri Sela, fillimisht si vlerësoni konkluzionet e fundit të Komisionit të Venecias, të dalura në opinion siç përmenda në formë jo zyrtare, ku thuhet se implementimi i gjuhës shqipe në gjyqësor në një farë mënyre ngadalëson ose vështirëson funksionimin e sistemit gjyqësor? E para njërë, ky draft që ka dalë në përmediume këtu në tekne, nuk është drafti final. Dhe normalisht që unë kam qenë i fundit gjatë takimet të cjetë ka pas delegacionit që erdhin nga Komisioni Venetikut apo Venecias, si që thonë ju. Dhe se cili ka shprejhë mendimet e ti, rreth përdorimit të ligjit dhe funksionimit të saj dhe ku janë sfidat, problemet të cjetë që faqen në teren. Unë jam më shumë koncentruar tek agjencia, sepse se cili do të mbaj përgjegjësi për pjesën e vetë që ja ka dhënë ligjë. Normalisht që ka pasur përfaqësues të gjykatave, të cilët janë takuar me Komisionin e Venetikut, dhe normalisht që ato përfaqësues të gjykatave i kanë shprehur mendimet e tyre, mendimet dhe nga mendimet e tyre ka lind, domethënë ka dalë kjo që ka dalë në për media. A është e vërtetë se në këtë ligj janë imponuar disa detyrime juridike kinse jo reale ndaj institucioneve publike? Ligji është shumë i qartë dhe normalisht që edhe gjykatat duhet të flasin dhe të shkruajnë në gjuhën shqipe. Por mira zbatimi i këtij ligji në gjykata normalisht që kërkon punë, sepse shtohet, domethënë implikimet financiare, do të shtohen burimet njerëzore, dhe normalisht që duket edhe vullnet politik nga ana e punonjësve, do të thonë ata që udhëheqin institucionin dhe ata të cilët janë pjesë e institucionit. Por tani nga që jam emëruar unë drejtor në këtë agjenci, sepse njerëzit tani nuk e kanë ende shumë të qartë se cilat janë kompetencat e agjencisë, cilat janë të grupit ndër dikasterial apo ndërresor në kuadër të qeverisë Republikës së Maqedonisë së Veriut, dhe inspektoratit i cili është në krijim e sipër pasi është në procedurë parlamentare. Ne duhet, koncentrimi duhet jetë i joni dhe i qeverisë Republikës së Maqedonisë së Veriut, se ky ligj që ka pas një vullnet politik, do të thonë partive politike shqiptare dhe partisë social-demokrate, dhe ne duhet kemi parasysh që dilema do të ishte tek ajo se a duhet në banknotat dhe në një format të ushtrisë, a duhet të jetë dy gjuhësi apo jo. Dhe une, mendimet e mija i kam thënë që si agjenci, ne mendojmë që edhe në banknotët, edhe në ushtri, duhet të jetë gjuha shqipe, zyrtare, sepse Maqedonia është shtet multietnik, dhe, të më thënë, kur bëhet një banknotë edhe në gjuha shqipe, normalisht që kjo e tregon edhe shtetin e përbashkët, dhe në mjetë dy komunitetet më të mëdha, dhe më thënë, si që janë Maqedonasit dhe Shqiptarët. Tani, pse lindin këto probleme? Ne, ligji duhet kalojnë në dy faza. Faza e parë, ka qenë faza që institucionet këtu në Maqedoni duheshte që ti bëjnë në dy gjuhë bishkrimet apo tabelet, memorandumet, llogut dhe faqet. Edhe vullet. Dhe ne tani po e shohim që një pjesë e madhe institucioneve i ka bërë, po ka ende institucione, e sidomos në gjykata, Ministria e Punëve dhe disa institucione të tjera të cilat ende nuk i kanë bërë. Do ndalemi në fund të intervistës edhe për këtë. Unë nuk e kam qartë atëherë pse Komisioni i Venecias fut hutin në implementimin e ligjit për gjuhët bashkë për fushën e gjyqësorit. Tani unë ju thash që ato kanë pas takime, kanë pas një agjent të takimeve. Prete presidenti edhe unë kam qenë fundi si drejtori i agjencisë. Kam pas takime edhe në për institucionet me udhëhecit e institucioneve, domethënë gjyqësore. Dhe me siguri, udhëhecit e këtyre institucioneve, që nuk kam qenë i pranishëm, me siguri janë ankuar, i kanë treguar anët
më thamë se duhet në për gjukata të vënohet, vëndohet më, më tuqët të implementohet, sepse me të vërtet I pret një sfidë e madhe, por ata fajnë, dhe më thonë, e kanë edhe vetë, sepse legjë tashmë është në fuqi dhe ata duhet bëjmë para përgatitjet, dhe agjencia është këtu, ne kemi kërkuar takime, më thonë, që çka mund të mbështesë agjencia është e kaqme, dhe ligji nuk është maqënia e vetmja, shteti cili tashmë është vendi parë I cili bën dyqësinë, por ka shumë vende të cilat tashmë fitë me radhë e implementojnë dyqësinë dhe janë shumë shumë të suksesshme. Dhe ne duhet ta gjejmë të gjithë që të gjithë shtet, do të them maqënia është shtet multietnik. Dhe ligji, nëse unë do të pyet, do të theja se a duhet të ishte më avancuar, në mënyrë që do të ishte më avancuar. Prandaj e bër ky ligj që është tani, që avancon gjën shtipe, e bën zyrtare gjën shtipe në maqëni. Do të them është një kompromis. Politik, sepse duhet për qënë ligji, do të thënë gjua Shqipe, të ishte në të futje se si ka diri kushtetuese, duhet me I pas mbi 80 vota, dhe normalisht që koalicione që vrejta nuk I kishte, bashkë me partit edhe opozitare shqiptare, pandaj edhe shkojnë në këtë formë dhe dy çështje të cilat ishin diskutabile u dërguan në Komisionin e Venedikut për të marrë mendimin e tyre. Nëse mendimi I tyre vjen për baknotët dhe për uniformat në ushtri që duhet të jenë vetëm në gjuhën maqedonase, duhet të jetë ashtu dhe të shifet në tarpë. Nëse do të thotë Komisioni I Venedikut që baknotët dhe uniformat në ushtri, të cilat unë mendoj personalisht që duhet të jenë në gjuhën shqipe, por nëse thonë që s'duhet të jenë, atëherë nëse thonë që do të jenë, dhe ligji duhet të bëhet ashtu. Kurse për çështjet e tjera, domethënë këto janë më tepër tash është bën një e shfrytëzon më tepër themi opozita ose po ku ta jon media tash e kanë bë. Presim versionin final, nuk duhet ngutemi, po ligji nuk mund të ndryshoj. Tani, kur jemi te ligji, ti heqim dilemat, konkluzionet e Komisionit të Venecias, nëse mbeten në këtë formë, siç raportuan disa media, a mund të pengojnë implementimin e gjuhës shqipe në gjyqësor, në prokurorinë, në organet e tjera të ndjekjes dhe nëse njëti kthehet në revidim në kuvent? Tani, Komisioni Venedikas normalisht që është institucion që ka nevojë shtetet që të marrë rekomandime, më tha mendime, po Komisioni Venedikut nuk është vendimet e tij nuk kanë obliguese. Më tha, por qeveria ose më tha ligji mund të shkojnë parlament, por prapë duhet ta votojnë shumica e komunitetit shqiptar dhe tash ta them shehu cili shqiptar do të votonte që në gjykata domethënë mos përdoret ligji për përdorimin e gjuhëve asnjë. Sinqerisht çfarë mendimi keni a është realizueshme implementimi shqipes në gjyqësor? Realizimi shqipes jo vetëm në gjyqësor, por në gjithë institucion ato është realizueshme. Dhe prandaj thashë në fillimun, që secili duhet I bëjë detyrat ashtu që I përcakton ligji. Qeveria e ka për detyrë të bëjë vetëdijsimin. Se për këtë ligjit, edhe të institucioneve, edhe të qytetarët. Dhe qeveria vënon në këtë drejtim. Ne po shohim që disa institucione ende nuk kanë ndruar tabelat. Ne kemi këtu gjykatën kushtetuese që e ka tabelën, jo vetëm që nuk ka bërë në gjuhën shqipe, por edhe emrin e ka ende Republika e Maqedonisë, s'ka po ende Republika e Maqedonisë së Veriut. Hajde pak më thellë, sa institucione shtetërore kanë kryer obligimin ligjor, domethënë me numra, kanë vendosur tabelat gjyqësore dhe kanë siguruar vulla dhe dokumentacionet e tjera dyqësore dhe sa tjera nuk e kanë kryer këtë obligim ligjor dhe për çfarë arsye? Tani, ne nuk kemi një shifër, themi, zyrtare, por nga ajo që po shohim, që në pjesë e madhe I kanë ndruar. Ato që si kanë ndruar, ne ku kemi marrë informacione që nga media, ose po kanë ardhur ankesa nga ana e qytetarëve, ne kemi bërë vizita. Dhe kemi pasë se çka mund të ndihmojë agjencia që të ndrohet tabela, të ndrohet vula, dhe faqat e bëhet në gjuhën shqipe, memorandumet e kështu me radhë. Por, ne duhet ta kemi të ditë të qartë që monitorimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve e ka përsipër Inspektorati I Gjuhës, I cili është ende në procedurë parlamentare. Ne si agjenci e kemi për detyrë që t'u japim ndihmë institucioneve të përkthimit dhe lektorimit ndihmë edhe juridike. Prandaj, ne, ku na vinë ankesa, sepse është veçfaqja jonë që qytetarët apo çdo kush mund të ankohet, dhe kur marrim po ashtu marrim informacione nga mediat, dhe ne shkojmë dhe I takojmë këto institucione se çfarë problemi kanë, dhe një pjesë e tyre thuan që e kemi dërguar te institucionet që është për punë të përbashkët përgjithshme në kuadrin e qeverisë, ato institucione të cilat kanë bashkëpunim me to, kanë marrëveshje, do të thonë shkruar, përsipër e ka ky institucion.
ka institucione të tjera që ende kuadër ose hecin institucionin më qëtë ende kuadër nga VMRO, DPMN-ja, për shembull. Ka disa institucione të tjera dhe duhet, më thënë, nuk ka vëmënet ose heci ose po duhet kalojnë bord, të më thënë, të kalojnë vendime të shumë radhë. Në keni informacione se kur do të vendoset tabela digjisore në servisin publik të Republikës së Maqedonisë së Veriut ose ka problem apo? Retrizoni, më thënë, tani si duhet shkoj procedura? Procedura, unë tani e më marrë vesh që nuk është vënduar tabela, dhe më thënë, a fati 6 muar ka kaluar, dhe normalisht që udhëhecit, që udhëhecin, matë institucion ka përgjithësi. Kam përgjithësi. Dhe më thënë, me siguri aty ka edhe zavendës shqiptar, normalisht zavendës shqiptar ka përgjithësi. Dhe pasi më dhatë këtë informacioni, unë në ditët të ashme do të kërkoj takim dhe të shofi pse ende dhe më thonë faza e pa e ligjit nuk që kanë zbatuar ende në radiovizionin tuaj. Dhe në tardmën, në momentin që dhe kryojt inspektorati, atër inspektorati pra shetë gjoba edhe për institucionin, për edhe për udhecin e institucionit. Pse i bëni këto inspektime në teren kur nuk keni kompetenca për të gjobitur ende institucionit që nuk kanë... Ne, nuk bëjmë inspektime. Po keni dalë disa herë në teren? Jo, nuk kam dalë në teren, mu njërë, të më thanë, më ka thirur zëvendëske ministri për qështje evropiane, dhe më ka thirur, dhe unë normalisht që respektuar hierarkinë shtetërore, kurse unë, si agjenci, si drejtori i agjencisë, unë shkoj i vizitoj institucionet duke pas takim formal që të lidhin bashkëpunimin institucional, sepse për të realizuar obligimet e cilat dalin nga ligji për përdorimin e gjuhës, pa tjetër na duhet një bashkëpunim ndër institucional. Dhe në këtë drejtim prandaj janë edhe vizitat e mia. Unë shkoj, i vizitoj, i shoh problemet që i kanë dhe mandej çka mundet agjencia të ndihmoj gjatë në përkthim, në lekturim, domethënë që mos bëhen gabime dhe të përkthehen në mënyrë të drejtë, ashtu siç e parashef, siç është gjuha shqipe. Dhe nga ana tjetër ne tani kemi filluar në këtë drejtim edhe një projekt, domethënë projekt i lumtues. Kemi filluar njërë së pari me parlamentin, presidencën dhe qeverinë dhe qytetin e Shkupit, kur kemi nisur një pjesëtor anketues dhe i shohim institucionet se sa të punësuar, dhe më thonë përkthyes kanë të punësuar dhe lektor, a kanë sektor të përkthimit dhe lektorimit, apo njësi, apo seksion. Dhe mandej do dalim me rekomandim për qeverinë, që qeveria duhet marrë masa në këtë drejtim, të rrisë bugjetin për institucionet, që ato mandej në vitin 2020 të punësojnë, dhe të ndryshojnë sistematizimit të tyre, të bëjnë sektor nëse institucioni është i madh, nëse institucioni është më i vogël, atë ka më pak punë, dhe më pak dokumenta, atë duhet të jetë njësi apo seksion, që ne duhet para përgatitemi për fazën e dytë të ligjit. Për thënë, të rinë 15 janar duhet që të mbaroj faza e dytë, sepse tani institucionet duhet të harmonizojnë ligjin për përdorimin e gjuhëve. Nëse nuk harmonizojnë institucioni, atëra ai nga 15 janar hyn automatikisht, më thënë, në zbatim. Dhe të gjithë institucionet, në basë 15 janarit, duhet që a thënë çdo gjë që del nga institucionet tyre të dalë në dy gjuhë. Do t'ju pyes sa kohë do të nevojitet për të implementuar tërësisht gjuha shqipe në gjitha nivelet, horizontale dhe vertikale në sistemin gjyqësor, në prokurori dhe institucionet e tjera dhe sa mjetet të themi do të nevojiten. Tani unë thash edhe në fillim, është një trekëndësh që duhet të funksionojë siç duket. A thënë agjencia, inspektorati dhe grupi ndërresor apo ndërdikasterial që funksionon në kuadër të qeverisë. Të tre këto institucione kanë obligime që u hap ligji që të bëjnë të mundur, më thonë që të vijë drejt të zbatimi i plot i përdorimit të ligjit të gjuhëve, apo më saktësisht gjuhës shqipe. Tani, më lejoni ta t'ua sqarojmë. Po ashtu, duhet edhe vullnet politik. Pa vullnet politik, normalisht që punët... A ka vullnet politik? Të nketin. Unë mendoj që duhet këtë, sepse unë... A ka? Unë mendoj që duhet këtë, dhe unë jam drejtori i agjencisë, dhe çka vjen, çka parashik ligji, unë e kam për obligim aq kompetencat që mjet ligji. Kurse ligji a bëhet më e avancuar, do të thonë ajo është pjesë e politikës. Do thonë është deputetët e kanë atë përgjegjësi që çfarë ligje sjellin në parlament. Mua, unë si agjenci, ligji më parashef të gjithë kompetencat e mia, dhe unë për kompetencat e mia që i kam si drejtori i agjencisë, mbaj përgjegjësi për çdo kompetencë. Vetëm të tregoni a keni informacione. Nëse mendoni që një kompetencë që e ka agjencia dhe nuk e ka bërë deri më sot, unë mbaj përgjegjësi. Përndryshe, pse nuk është krijuar inspektorati? Pse qeveria ende nuk ka filluar me fushatën për vetëdijsimin? Apo pse ndonjë udhëheqës i një institucioni
nuk e zbaton ligjin për përdorimin e gjuhëve, më thanë, ai udhëheqës duhet bëj përgjithësi. Ma tregoni vetëm, a keni informacione se janë miratuar të gjitha aktet nënligjore që nevojitën për të implementuar ligjin në organet e ndjekjes? Ishin do rregullore edhe kështu me radh. Keni informacione? Ne kemi dërguar gati në të gjithë institucionet. Ne u kemi dërguar, të më thanë, u bëjmë thirje. Dhe shpesh herë unë kam bërë thirje për media dhe në qeveri e kështu me radh. Të gjithë institucionet të cilët kanë dilema juridike, dilema gjyqësore, le t'i drejtojnë agjencisë. Agjencia është e gatshme, se ne kemi sektor të veçantë, sektorin për përkthim dhe lektur, kemi sektorin për çështje juridike dhe punë përgjithshme. Dhe le t'i drejtojnë agjencisë, agjencia banorisë katërorëve do ju kthej përgjigje dhe të gjithë dilemat, të cilët nëse i kanë në institucion, edhe pse ligji është i qartë, mund të na drejtohen ne dhe por un vetë kam hasur në praktik. Që ka edhe funksionerë shqiptar, të cilët thonë, na dërgoni letër. Po pse duhet me dërguar një letër si agjenci, ligjin e ke? Zbatoje. Ligji pra shef fazën e parë. Zbatoje, bëje tabelën dhe gjuh, bëje logon, bëje vullën, bëje dhe faqen dhe gjuh. Normalisht që ka probleme, sfida, cilët janë sfidat, se kur do hyjë ligji faza e dytë në fuqi, a do kemi ne aq përkthyes, të cilët do të dalin përballë këtyre sfidave. Normal që zë kemi. Prandaj ne si agjenci, jemi këtu, ne kemi planifikuar që vitin e ardhshëm të fillojmë edhe trajnimin e përkthyesve lektorëve, do bëjmë një qendër për trajnim. Dhe sepse e dim që ka shumë përkthyes në për institucione, por kanë mangësi, sepse nuk përkthejmë për gabime gjatë përkthimit të atë lekturës, dhe prandaj është agjencia e shkruar si trup, që të mbijetë më thamë me këto qeshit dhe ne dhe të trajnojmë, dhe japim ndim. Ne ju japim çdo institucion, ne ka shumë institucione që na drejtojnë ne dhe ne ju japim ndihmë, edhe për përkthimin e formularëve, edhe për lekturimin, edhe për mbishkrimet që mos dalin gabime. Institucionet të cilat deri më tani na kanë konsultuar ne, apo na kanë dërguar letër, kur i kanë vendosur tabelat, nuk ka pas asnjë gabim. Kurse institucionet të cilat nuk na kanë konsultuar, mandej u ka munguar një çë, një ë, apo u ka munguar një shkronjë e kështu me radhë, dhe kjo mandej është bë ka pas reagime dhe nervozizëm të normalisht të shqiptarët. Pra ndaj ne nevojitet një bashkëpunim ndër institucional, dhe normalisht që qeveria, më thamë, duhet të ne pandej bëjmë këtë lumtimin tani për institucione, që të rekomandojmë qeverisë, sepse ne bëjmë raporte për qeverinë, dhe u dërgojmë atyve që ato të marrin masa që ligji të zbatohet ashtu siç është. Për të përmbyllur bllokun e pyetjeve të kushtuar për implementimin e ligjit të gjuhëve në gjyqësor, do kisha dashur t'ju pyes se cilat janë ato detyrime juridike që duhen ndërkohë të plotësohen sa nga ana e gjykatave dhe organeve tjera të ndjekjes ose prokurorin e kështu me radh për të zbatuar me sukses ligjin në fjalë. Por normalisht ligji secili institucion duhet të harmonizojë ligjin për përdorimin e gjuhëve. Unë do thash që secili institucion ka afat deri në 15 janar. Nëse deri në 15 janar nuk e harmonizon ligjin për përdorimin e gjuhëve, ligji hyn automatikisht në fuqi. Dhe secili institucion, qoftë gjykata, cila gjykatë qoftë, nëse ka pengesa sa i përket mosbatimit, duhet ato pengesa të eliminojë dhe të bëjë ashtu si që parashif ligji për përdorimin e gjuhëve. Të mos ketë paqartësi, deri se vijën këto përgatitje dhe implementohet, bëhen punësimet e nevojshme në gjyqësor, a mund të vijë deri në bllokimin e proceseve të filluara gjyqësore dhe sa kohë mund të zgjatë kjo gjendje? Po tani, më mirë do ishte që këtë pyetje të operacioni direkt udhëhecet aty institucioneve, nëse shkojnë te gjykata supreme, do të kemi për analizë kështu. Jo, ne kemi kërkuar takim me institucionet gjyqësore, që takohemi dhe të shohim se ku janë problemet dhe çka mund të ndihmoj agjencia në këtë drejtim që ato probleme të eliminohen. Pa dhe ne kemi kërkuar takime edhe me shkrim, jo vetëm me një telefonit, po edhe, dhe më thonë, punojnësit e mi këtu, ekipi im ka kërkuar takime edhe me letër, që ne takohemi dhe të shohim se ku janë pengesët, që aty ku mundet agjencia të ndihmoj, ne do të japim mbështetje. Por, nëse ato nuk kanë filluar fare, që të shohin dhe të mundohen që të bëjmë përgatitjet, atëherë normalisht përgjegjësinë e bëjnë ato. Unë ju përmenda rastin më konkret, ne këtu përballë kemi gjykatën kushtetuese, dhe nëse e shihni tabela në gjykatën kushtetuese, jo vetëm që nuk është në gjuhën shqipe, por edhe emri ka mbetur ende Republika e Maqedonisë. Do të i kanë zgjedhë tani zgjedhin kryetar të ri, apo ta diun, por po thonë këtë drejtim ka pengesa. Dhe kjo është sfidë që duhet të gjithë
institucionet të cilët janë përgjithse për të zbatuar obligimet të cilët dalin nga ligji për përdorimin e gjuhës, duhet ta bëjnë. Unë edhe një herë ju thash që unë nganjëherë ndoshta kompetencat shkoj më tej, bëj punë ndoshta dy fish, sepse ende nuk është krijuar inspektorati dhe të gjithë mediat drejtohen tek unë, por unë e them publikisht, kompetencat të cilat i kemi ne si agjenci, në kuadër të nejt 19, ne jemi të realizuar me përpikshmëri. A than, ne çdo institucioni që kërkuar ndihmë nga ana agjencisë, ne i kemi dhënë ndihmë dhe këtë mund ta themi hapur dhe mund të, nëse ka dhe një institucion i cili ka kërkuar ndihmë nga ne dhe ne nuk e kemi dhënë, le dalë publikisht dhe ta demantoj. Po ashtu, ne përgatitemi për fazën e dytë, andaj edhe kishim konkurs, tash bëjmë konkursin e dytë, kemi marrë mjetet e merri balancë të buxhetit, që të bëjmë renovimin e objektit, pajisemi me metodologjinë, me teknologjinë më të re, po ashtu me softverin më të mirë të përkthimit, që ku të vimë ndaj faza e dytë, ne do na rritën kërkesat dhe më ramërisht që ne që tani kemi filluar që kërkesat që do na vinë mbas 15 janarit, ne të dalim përballë të ndihmojmë institucioneve. Kurse edhe institucionet kanë obligime ligjore të cilat dalin nga ligji që duhet të zbatojnë. Inspektorati kur dekriohet, për shkak shpeshje njëri të pyesim pse këtu, pse aty, atë përgjithësi e ka inspektorati, të bëjë monitorimin. Tanë unë duhet të ju pyes diçka për inspektoratin. Pse kanë ngecur punët për themelimin e inspektoriatit për zbatimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve? Nëse nuk e bëj, ka skaduar afati 6 mujor. Prej... Tanë unë ju thashë edhe në fillim. Ku qëndron problemi, përveç të vullneti politik? Tani, unë e mbaj përgjithësi vetëm për agjencinë. Unë nuk jam as deputet, as kryetar partije, as nuk jam ministër, as nuk jam kryeministër. Për këtë janë të tjerë që duhet të prashoni. Po, por nëse nuk jam gabim, keni thonë se ka që do disa shprastiren dhe mangësi aktualisht propozim ligjin për krijimin e neve të gjithë vërejtjet tona që kemi pas, sepse ne do bashkënojmë, edhe pse inspektoriati është në kuadrët e Ministrisë Drejtësisë. Ne kemi dhënë propozimet tona, kemi dhënë që ky inspektorat duhet të shkojë vendin e ka te Ministria e Sistemit Politik, po ashtu për disa çështje të tjera, ne i kemi dërguar te zëvendësekretari gjenerali i qeverisë, zoti Hani, të gjithë vërejtjet tona që të miren parasysh, po ashtu unë kam njoftuar edhe kryetarin e parlamentit dhe besoj që të gjithë vërejtjet tona do të janë marrë parasysh dhe do miren parasysh sepse ne do bashkëpunojmë me inspektoratin. Unë thashë që ishin tre këndësh. Grupi ndër dika serial, inspektorati dhe agjencia janë i tre këndës, se cili ti marë të bëj punët e veta, për gjithësit e veta që ja ka dhanë ligjë për përdorimin e gjuhës. Unë kompetencat e mija u thash që i kam neni 19 dhe ato kompetenca mundohem që t'i realizojmë me sukses dhe për atë mbaj për gjithësi. Kompetenca që i ka, apo që dhe i ketë inspektorati, kompetenca që i ka grupi interesor apo qeveria, dhe ta majnë ato për gjithësin. Pëtë nuk mund mbaj për gjithësi për institucionet tjera, apo për një institucion i cili X drejtor, apo X udhëheqës, apo nuk e ka bo, ende nuk ka zbatu fazën e partë ligjit. Për atë ka, prandaj ligji pra shirë gjoba, prandaj duhet inspektorati të krijohet sa më shpet, dhe mandaj X institucioni që nuk e ka bo fazën e partë, do dënohet dhe do marrë gjobën e merituar. Edhe institucioni, edhe udhëheqësi institucionit. A jeni optimisti dhe në fund të vitit do themelohet inspektoriati? Unë ju thash edhe një herë, tash kjo mund tjetë, unë mendoj që duhet bëhet, duhet krijohet inspektorat, sa ma shpet, e kam thonë edhe publikisht në për intervjisat tjera, por ajo nuk jam unë ai cili vendos për të, është parlamenti, janë deputetet atë cilët votojnë, më thonë dhe nuk kemi, ne vetëm mund t'japim, më thonë, të ndikojmë në deklaratat tona, që të nxisim ato që sa ma shpet të mbaroj edhe kjo, të që të krijohet inspektorat, sepse mandej do dalin dhe bëjnë inspektimin dhe normalisht që institucionet do të vetësohen. Zotër Sile, unë e ka që pytja pate për këta intervjis, nëse keni diçka për të shtuare që nuk ju kam pytur, urdhëroni. Unë ju falenderoj, dhe unë shpeshje në për intervjisat e mija kam thënë që sa më shumë në vizitojnë mediat, normalisht që ju vetëm qytetarët, po edhe institucionet mbajnë më shumë informacione, dhe se cili ta ti ketë të qartë se qëfar përgjithësi mban, dhe qëfar obligime mban nga ligji i cili tashmë është një fuqi. Une, edhe në përmjet mediumit tuaj, u rekomandoj të gjithë ato udhëheqës të institucioneve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, që nëse se kanë bërë zbatimin e fazës së parë, ta bëjnë ata më shpejt, sepse kjo i kontribon zhvillimin e shtetit në aspekt sepse dëgjuksia është një vlerë evropiane. Ne të gjithë çdo ditë flasim për
për Evropë, ja këto ditë presim edhe vendimin final se a do të hapin koncertet apo jo, kurse ne nuk po zbatojmë diçka që është vlerë europiane. Barazia gjyqësore është vlerë. Respektimi i dy komitete më të mëdha. Dhe kjo është implementimi i marrëveshjes, zbatimi i marrëveshjes së Ohrit. Sepse edhe gjua rrosi rezultati i marrëveshjes së Ohrit. Dhe lufta u bë për gjuhë dhe për flamur dhe për drejtat shqiptarëve. Dhe prandaj marrëveshja e Ohrit është bazamenti kyç se ka duhet, si duhet të zhvillohet Maqedonia. Prandaj edhe gjuha, se sa më shumë të zbatohet gjuha, normalisht që ne do të kemi modele, sikur se janë modelet e vendeve të tjera të zhvilluara që e përdorin sot. Gjuhësinë dhe shqiptarët do ndihen më mirë brenda shtetit, e sa më shumë ndodh barazia etnike, politike, gjuhësore, ekonomike në shtet, thon shqiptarët, aq më shumë lojal ndaj shtetit. Po ashtu, unë do të kisha thënë që është mirë qytetarët kanë të drejtë, sepse derisa se shkruaj edhe ku të krijohet inspektorati, po edhe më mbrapa, qytetarët kanë të drejtë ta vizitojnë web faqen tonë dhe mund të prashërojnë ankesa nëse e drejta e tyre, dhe më thanë, nuk zbatohet. Dhe ne, normalisht si agjenci, në momentin që dhe krijohet inspektorati, të gjithë ankesat e cilët do vinë në institucionin tonë, do t'i adresojmë inspektoratit, pasi inspektorati nuk është krijuar, unë tani shkoj vizita dhe i vizitoj se çka mundet agjencia të ndihmoj që institucioni dhe më thanë tu përgjigjet qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut, sidomos ato shqiptarë. Dhe po ashtu, dua t'ja theksoj edhe diçka me shumë e rëndësi, është që ne na duhet, sepse Ballkani ka stereotipe, normalisht ka individ, udhëheqës si jetë ende, janë matë mentalitetin e vjetër, dhe unë dua t'u garantoj të gjithë qytetarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, po edhe politikanëve se zbatimi i gjuhës shqipe nuk kërcënon asnjë, por i bën të gjithë të ndihen, të komunikojnë mes vete, të mirën vesh mes veti, ashtu si që duhet funksionojë një shoqëri, të më thanë si që është në Evropë. Dhe qeveria, ju e dini që ka një projekt që është shoqëri për të gjithë, dhe normalisht që shoqëri për të gjithë është atëherë kur, të më thanë, respekton të drejtën edhe të tjetërit. Me që se përmenë vetëm në tregoni tani për në fund, sa ankesa kanë arritur deri tani? Ne gati çdo javë na vjen ankesa. Na vjen ankesa. Jo vetëm ankesa, por na vjen edhe kërkesa nga ana e institucioneve. Për çfarë? Për mbishkrimet, për a duhet ta bëj këtu në dy gjuha, a duhet ta bëj këtu në dy gjuha, domethënë dilema juridike. Edhe pse ligjin e kanë ato kanë jurist, po në sistemi ballkanik ai të pyesim agjencinë. Dhe normalisht agjencia, ne i kemi juristët tonë këtu. Ndërsa ankesat janë? Ankesat janë për shembull që dikush e ka marrë për shembull certifikatën e lingjës vetëm një gjuhë ose ka dokumente të tjera. Për shembull kemi pas ankesa për qytetin e Shkupit që në disa institucione ku udhëqen ka pala maqedonase për shembull ende nuk zbatohet ligji i domethënë i gjuhëve, gjuhës shqipe domethënë. Dhe normalisht që unë kam pas takim me kryetarin e qytetit të Shkupit, zotit Shilakov, kam dërguar edhe anketën, domethënë pjesëtori anketues, kam kërkuar që të krijojnë grupe punuese. Sepse po shohim shumë në rrugë ende tabelat në rrugë janë vetëm një gjuhë. Për shembull, sidomos parkingjet për shembull, ku vinë edhe qytetarët se nuk e njohin gjuhën maqedonase, ata bëjnë gabime mande dhe duhet paguajnë gjoba, sepse nuk e kanë nuk e dinë të lexojnë maqedonisht siç duhet. Dhe ne i kemi kërkuar, pandej kërkojmë të takime. Kjo është puna jo, ne të bëjmë raporte, ne të japim rekomandime të qeverisë, të bëjmë takime, të japim mbështetje institucioneve, se që ato, dhe më thonë, obligimet të cilët dalin nga ligji për përdorimin e gjuhës i zbatojnë. Dhe kjo zbatueshmëri është në mirë të shtetit, sepse Maqedonia është shtet multietnik, dhe më thonë, shumë etnik, të flesim tamam në gjuhën shqipe, dhe po ashtu, dhe më thonë, ka institucione në që se përmenda farun, përshemë standarizimi, unifikimi, une djedha nga Tirana, kisha vizita atje dhe e shpreha kështë qëtësim, se përshemë x institucion në Maqedoni i thot revizion, x institucion i thot auditim, tani cilë është revizion apo auditim. Dhe ne, po ashtu agjencia do të mundohet për pilojë edhe fjallor, terminologjik, që të bë unifikimin e gjuhës shqipe në për institucionet e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ne po ashtu kemi që shqiptarë dhe shqiptarë flasin
sepse ka mbet ajo mentaliteti, Birma Beleshkën, Birma Peçatin, Shqiptari Shqiptarit, kupton? Thonë, prandaj duhet që edhe shkollat, mësues të gjuhës shqipe, të investohet në këtë drejtim të bëna ata të cilët e meritojnë të bëna mësues, sepse unë jam vetë pedagog, dhe mësuesi e ka barën kryesore. Prandaj, duhet politika mos jetë shumë në arsim, të jetë larg arsimit, që njerëzit të cilët të zgjidhen për shkolla, sidomos ata të cilët e mbajnë gjuhën letërsisë shqipe, të jenë më të mirët. Që qytetari shqiptar, për shembull fëmia im, që nga çerdhja, me shkollë fillore, me shkollë të mesme të mësoj gjuhën e drejtë, drejt shkrimit të gjuhën shqipe, sepse edhe unë vetë bëj kapime, ndoshta kjo ndodh sepse kam studiuar jashtë, por kemi domethënë shumë domethënë që bëjmë gabime dhe kemi shumë fjalë të cilat vijnë nga gjuhët e huaja, qoftë nga maqedonishtja apo gjuhët e tjera. Dhe në këtë drejtim të gjithë duhet të kontribuojmë edhe universitetet, edhe shkollat, edhe ministria e arsimit. Është duhet të kontribuojmë mjaft. Prandaj them, të gjithë këto sfida të sihet paraqiten. Nuk mundet vetëm një institucion, ne të gjithë, prandaj na duhet bashkëpunimi ndërinstitucional. Ne duhet bashkëpunojmë, por secili bën përgjithësi për kompetencat e veta. Unë e them edhe një herë dhe përsëris. Unë si drejtori i agjencisë për zbatimin e gjuhës mbaj përgjithësi për kompetencat të cilat i ka agjencia. Dhe në këtë drejtim, nëse ka kritika, le drejtohen dhe ne jemi të gatshëm, sepse mund kemi gabuar dhe mund kemi edhe ne mangësi, por jemi të gatshëm të japim maksimumin. Sepse unë këtë funksion nuk kam marrë si mision, themi privilegj, por kjo është një sfidë, kjo është një mision. Sepse nëse agjencia bën ekip të dobët, atëherë përgjegjësinë e mbaj unë. Dhe kjo përgjegjësi do të jetë shumë e madhe. Prandaj, unë që në ditën që jam zgjedhur këtu, kam punuar dy fish dhe po punoj dy fish të orarit punës, vetëm e vetëm që të gjithë kompetencat, përgjegjësi që i kam unë, si drejtor të realizoj me sukses atë sa kam kapacitete dhe atë sa kam mundësi. Normalisht, o thashë në fillim, që duhet vullnet politik, unë fillim kam pas buxhet për 137.000 euro, mandej kam bërë përpjekje, kam shku në qeveri, kam qo informacion dhe tani me ribalancë kam marun mbi 600.000 euro. A thonë, falë punës, falë edhe vullnetit të qeverisë dhe deputetve të cilët e votuan ribalancën e buxhetit. Për e thejmë, për çdo gjë, për çdo sit, duhet edhe vullnet politik. Zotëri Sile, faleminderit që ishit pjesë intervistës e varrën e TV Madhy. Faleminderit edhe ju dhe shpresoj që na shihni përsëri. Të nderuar teleshikues, ne këtu e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashmiru pafshim javën e ardhshme.